Kjo është rruga Hamdi Çullhaj në zonën e Mistomames në kombinat. Reshqit e shiut i kanë kthyer gropat në pelgje me ujë. Banorët thonë se ky aks ka mbetur në këtë gjendje prej vitesh. Balt. Balt. Deri dera, sa dalin der baltash. Ja shihni gropat se janë mosh me ujë. Bosu ujë. Gropa gropa. Po. Për zotin. Gjendja është aq e vështirë sa që shpesh i kanë hedhur vetë xhavor për të mbuluar gropat. I mushim ndonjëherë vetë me rënë me xhavor, por praps nuk bëjnë dobi ato, i merr ujti ato. Ja shto, më sa shtretuni me guër në ashtu, në çakull, të shamo, shtretuni vetë, ka je, ka kej. Shumë makina kanë qarë edhe gomat gjatë kalimit aty. As makinat s'futën, do të vinë qahen makinat. Banorët apelojnë ndërhyrjen e bashkisë pasi thonë se janë lënë jashtë vëmendjes që kur ushtrua aksi kryesor. Më këtë ditë rrugën, të dikive, të shtroj pakën. Po thjesht dum rrugën, për e kanë lënë, për e kanë sjellë deri aty, në dy krah ka ardhur, ne jemi mes, domethënë pa rrugë.